Demokratët vazhdojnë dasit përsa i përket rri kandidimit të presidentit Amerikan Joe Biden. Pas pareqitjes së dobët të tij gjatë debatit me Trump muajin e kaluar, presidenti Amerikan i ka rezistuar trysnisë së shtuar për t'u tërhequr nga kandidimi, ndërsa po afrojnë konventa e Partisë Demokratike që pritet të mbahet muajin e ardhshëm në Chicago. Sipas një anketimi të publikuar nga Qendra për Studime Publike dhe Agjencia e Lajmeve Associated Press, gati 2/3 e demokratëve në rang vendi mendojnë se presidenti Biden duhet të tërhiqet nga gara dhe të lejojë partinë e tij të përzihet një tjetër kandidat. Zërave të demokratëve që kërkojnë largimin e Biden nga gara ju është bashkuar dhe ish-presidenti Barack Obama. Obama u ka shprehur demokratëve privatisht shqetësimin në lidhje me rikandidimin e Bidenit, por edhe pse ai ka dëgjuar shqetësimet e demokratëve, ka këmbgulur se vendimin për të mbetur në garë i takon vetëm Bidenit. Po kështu edhe ish kryetaria e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi e ka paralajmëruar privatisht Biden se demokratët rrezikojnë të mos e rimarin kontrollin e kësaj dhome të Kongresit nëse ai nuk largohet nga gara. Pelosi ka treguar gjithashtu Bidenit të dhënat e një sondazhi që tregonte se ai më gjas nuk mund të fitonte përballë republikanit Donald Trump. Të shqetësuar rreth aftësisë së presidentit Joe Biden për të fituar zgjedhjet në nëntor, demokratët po e nxisin atë të rishqyrtojë çështjen e kandidimit, ndërsa ai po qëndron larg fushatës për shkak të infektimit me COVID-19. Publikisht dhe privatisht, demokratë me peshë po dërgojnë sinjale shqetësimi dhe disa shpresojnë se ai do të bëjë një rivlerësim të trajektorisë së garës. Edhe senatori nga Montana, John Tester, u bë dyti nga grupi demokrat që i bëri thirrje Biden të tërhiqet nga kandidimi. Gjatë javës së kaluar udhëheqësi i shumicës në Senat, Chuck Schumer, dhe udhëheqësi demokrat i dhomës së përfaqësuesve, Hakeem Jeffries, biseduan privatisht me presidentin amerikan, duke parashtruar pikpamjet e demokratëve në Kongres.